Po themelimi i institucioneve është nevojë urgjente, jo vetëm për ekonominë, për biznesin, për shtetarën e Republikës Kosovës, për ma shumë edhe për vetë shtetin e Kosovës, për t'i çu proceset përpara. Për ekonominë, mospasja e institucioneve shtetërore nënkupton edhe stagnim, se jo ngadalësim, po stagnim. Ne kemi deri tani të humbur mbi 1 miliard euro që nuk po mundëm i marrë nga marrëveshjet që pritin në Kuvendin e Republikës Kosovës për të ratifikuar mjetet e cilat janë të parapara për investime kapitale që kishin me përfitu ekonomia e Kosovës, kishin me përfitu biznesi, po për më shumë kishin me përmirësu standardi jetësor shtetarët e Republikës Kosovës. Më pas, mospasja një qeverie fuqi plot dhe me një angazhim, me një qasje shumë serioze dhe transparente, nuk po mundëm u liru për masave ndërshkuese të Bashkimit Evropian. Shto këto që i kemi edhe në dialogën e pëzullu me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe gjitha këto po ndikojnë që të mos kemi investime në Republikën e Kosovës, mos kemi zgjerim të investime brenda Shtetit të Kosovës nga bizniset tona, por po ndodhe kundërta. Më thonë që bizniset e Kosovës po investojnë në vendet e rajonit, sidomos në Maqedoninë e Veriut, Shqipëri dhe në Maltezi, ndërsa investimet e huaja që nuk po vinë me investu, po as që nuk shprehin interesim për me investu në Republikën e Kosovës. Kështu që kemi një nevojë shumë urgjente me pas një qeveri edhe me zhblloku gjitha proceset edhe me ecë përpara në përmirësimin e imazhit të Republikës së Kosovës së bashku me sektorin privat si partner në krah, në mënyrë që ta bëjmë një ambient sa më atraktiv për investime në Kosovë, një ambient mirësor për të bërë biznes në Republikën e Kosovës. Shiko, gjithë kjo situatë neve na ka prunë një rritje ekonomike që kemi pas në 2016-17 dhe atëherë ka qenë më lart se kjo, tash kemi 3.9 donat e fundit, ndërsa në 2015-16 ne kemi pas mbi 4%. Edhe ne nuk po mund me ecë përpara, nuk është për t'u lavdru. E dyta, të rejat, nuk po shohim perspektivë dhe shifë në numrin se sa na kanë dalë. Edhe nësot që ose i pyet biznesi, cila sfida më e madhe është gjetja e fuqisë punëtore. Dhe çka po ndodh? Edhe përkundër që po tentojnë me importu fuqi punëtore, mungesë fuqisë punëtore vendore, ajo forcë pune që po vjen për Bangladeshit, Nepalit dhe vendeve të tjera nuk e ka target Kosovën me qëndru. Mirë po e shfrytëzon Kosovën si një vend tranzit për me dalë në vendet e Bashkimit Evropian. Domethënë edhe ato biznesi e ka sfidë nuk po mundet me qenë i besueshëm ose i qëndrueshëm në atë fuqi punëtore që pe importon. Kështu që sfidat janë shumë të mëdha, por shpresojmë që do të kemi një qeveri. A mohon zgjedhjet, a nuk mohon zgjedhjet, për ne si biznes është shumë e rëndësishme pas një qeveri, me pas ministra kompetent, vendimmarrës dhe ministra që janë shumë transparent dhe bashkëpunojnë me sektorin privat. Ne fakt që është që këto mjete nuk na presin ne derisa ne t'i plotësojmë ta themelojmë kuvendin, kur t'na tekët ne me themelu kuvendin, dhe derisa ta ratifikojmë marrëveshjen. Nëse ne nuk ecëm shpejt me reformat ose me ratifikimin e marrëveshjes dhe menjëherë mas ratifikimit me reformat që parashihen në planin e rritjes, ato mjete nuk do të mund ne t'i marrim. Ato mjete do të shkojnë në vendet të cilat kanë bërë tani reforma. Plani i rritjes është dokumenti ose plani më i dytë më i suksesshëm mas planit të liberalizimit vizave që ka përgatitur Komisioni Evropian. Për shkak se është një plan me hapa konkret dhe me indikator të matshëm dhe me afate kohore. Çka nuk kupton? Nëse ti një reformë për të cilën e ke parapon në agenda duke aprovuar në Bruksel, nuk e implementon atë reformë brenda atij afati që duke aprovuar në agjendë, atëherë ato mjete do t'i shkojnë vendeve që kanë bërë reforma në atë sektor ose në atë pjesë të agjendës që ke parapati. Kështu që ne shumë lehtë mund t'i humbëm këto mjete, mirë po mund t'i humbëm edhe rrugës gjatë implementimit, nuk janë mjete që ne na presim. Shto këtu që Kosova ka dhe një kusht shtesë që vendet e tjera me përjashtim Serbisë nuk e kanë, për shkak se Kosova dhe Serbia janë të kushtuar edhe me progresje në dialog, atëherë për ne do të jetë shumë sfiduese. Për këtë arsye na nevojitet komplet një qasje e re, na nevojitet një angazhim komplet i ri, jo vetëm i sektorit publik, po edhe i sektorit privat, i shoqërisë civile, i media, i të gjithëve që mundin me kontribu për këtë interes strategjik për vendin tonë, për shtetin e Kosovës. Dhe t'i marrëm sa më shpejt këto mjete, për shkak se këto mjete do të na ndihmojnë që të integrohemi në tregun e përbashkët rajonal, më pas do të na ndihmojnë për mu integru në tregun unik të Bashkimit Evropian që përbëhet prej 500 milion konsumatorëve dhe reforma në administratën publike që shteti jonë qenë i gatshëm për integrim në Bashkimin Evropian në momentin që t'i vije afati.